Kush është roja më i mirë këtu? Sigurisht, Majku. Asnjë ndërhyrës nuk kalon dot te unë. Kjo është. Shiko këtu me kujdes. Nuk mund të futesh me ushqime dhe ëmbëlsira. Po i konfiskoj të gjitha. Unë kam një biletë. Oh, shkëlqyeshëm, mund të futesh. Megjithatë prit, ma jep atë lodrën tënde, duhet ta kontrolloj. Ka diçka brenda? Po ndjej erë karameleje. Oh, asnjë karamele nuk i shpëton Majkut. Po e konfiskoj këtë. Dhe s'ka pse të qash. Duhet kishit menduar për këtë më parë. Shumë më mirë. Tani mund të kalosh. A mund të futem? Prit një minutë. Ha, ja ku është bileta. Prit. Rrotullohu. E dyshimt. Duhet ta kontrolloj këtë çantë shpine. Oh, një dorezë? A je boksier? Oh, më vjen keq. Hyr brenda. Oh. Ah! Ndaloje këtë! Oh, përshëndetje vajzë! Ja bileta ime! Më lini të kaloj! Oh, çfarë ka brenda kësaj lodre? Jo! Minnie Mouse im! Ndaloje! Do t'i gjej të gjitha! What? Asgjë! Lodra ime u gris e tëra! Oh, më vjen keq, voglushe! Më lër ta rregulloj lodrën tënde! Oh, kështu është më mirë! Tani është shumë më e bukur! Çfarë bëre? Lodra ime e preferuar! Oh, ja disa Cheetos! Të lutem, hyr brenda! Ha! Faleminderit shumë! E mashtrova! Mirë, përshëndetje! Ja, bileta ime. Prit! Coca-Cola! Jo! Nuk do të lejoj kursesi të futesh brenda! Oh. Kjo nuk është e drejtë. Oh, yeah? A mund të futem tani? Oh, gjithë vëmendja te unë! Oh, zonjë e moshuar! A nuk të kanë mësuar t'i lësh njerëzit më të moshuar të kalojnë? Gjyshe, jo. Mirë. Shiko se çfarë është e aftë të bëj kjo zonjë e moshuar. Hapu pak, djalosh! Ky është një sulm ndaj sigurisë. Kjo është e pështirë. Mbathjet e mia me fat. Eja me mua, le të marrim sa më shumë të mira që të mundemi. Një pite dhe një film. Çfarë mund të jetë më mirë? Jam dakord. Jam e mrekulluar! Ja dhuroj patatinat. Ka aq shumë gjëra të shijshme këtu. Këto mjaftojnë për gjithë filmin. Mi jep patatinat, vajzë? Oh, i ke shpërndar të gjitha. Pastroje. Më erdhi një ide. Do t'i lëshoj miqtë e mi buburecat këtu. Pastaj të gjithë do t'ja mbathin dhe unë mund të futem në kinema. Ide e shkëlqyer. Oh, jo, Rore, dëgjo! Ke bubureca këtu! Janë gjigant! Oh, bubureca! Çfarë tmerri? Largoje, largoje! Më vjen keq, por në fakt unë mund t'ju ndihmoj, kështu që të gjithë të qëndrojnë të qetë. Po i heq qafe buburecat. Kam një ilaç special. Është tmerrësisht helmues, ndaj bëni kujdes. E mrekullueshme. Tani mund të shoh një film. Kjo ishte një ide gjeniale. Oh, po, sigurisht që do ta shoh një film me ushqimet e mia të preferuara. E jashtëzakonshme! Oh, a jeni mirë të gjithë? Prit. Askush nuk duhet të më shohë duke ngrënë patatina. Um, përshëndetje, a mund t'i kem biletat tuaja? Shkëlqyeshëm. Nuk ka ushqime apo ëmbëlsira apo jo? Jo! Shkëlqyeshëm, por unë do të kontrolloj gjithçka. Po ju plas tullumbacet. Oh, më vjen shumë keq. Kjo ua e sikletshme. Përshëndetje, ja biletat tona. Duhet të shohim një film, shoqja ime nuk ndihet mirë. Oh, më, më vjen shumë keq. Hmm, sigurisht, mund të kaloni. Mendi, ia dolëm. Jemi në kinema, nxirrini të mirat. Sigurisht, mbaje këtë. Mund të pim Sprite dhe roja as që do ta vrej fare. E sheh, po e fus në këtë shishe speciale. Do të jetë si një serum. Mm, e shijshme. Hej, njerëz! Mos harroni të regjistroheni për të parë videot më qesharake të parët. Hmm. Le t'i kontrollojmë edhe ne ushqimet tona. Wow, kjo është shumë e shijshme! Kjo ishte ideja jote më e mirë, Britney. Mendoj se i gjeta ndërhyrësit. Dëshironi të ndani pak me mua? Ups! Përshëndetje! Ju gjeta! Ja ku jeni? O, ja mbathën. Oh, një sekond, do t'i gjej biletat. Shkëlqyeshëm, por nuk mund të merrni patatina. Duhet t'i lini ato. Nuk është e drejtë. Britney, shiko. Përshëndetje, vajza. Si jeni? O, zoti i madh, është MC Zek. Nuk mund ta besoj. Jam fansja jote më e madhe. Kujdes, vajza. Unë jam një djalë i thjeshtë. A mund të bëjmë një foto? Të dua shumë! Oh, uh, uh, përshëndetje, zoti Zek. Prit, por unë i kam xhepat plot me të mira dhe më erdhi një ide. Do t'i fus të gjitha karamelet e mia gomë te kapelja, sikur t'ishte modeli i flokëve. Roja me siguri do të më lejojë të futem. Më pas, do të bëj një zinxhir të bukur me monedha çokollate, siç e kanë të gjithë reperët, dhe unaza të ëmbla. Hej, shok, jo, unë jam një reper i famshëm Pit. Uh, kjo është hera e parë që dëgjoj për ty. Hej, vlla, hajde tani. Mund të më dëgjosh në të gjitha klubet. Kam një biletë. Më lër të ta nënshkruaj. Ja një autograf nga vetë Piti. As që të njoh fare, por mund të shkosh. Oh, këta reperët. Prit, harrove mikrofonin. Unë mund të këndoj ndërkohë. Po, arrita të futem brenda me të mirat. Mmm, e shijshme. Britney, le të shkojmë te ky djaloshi. A mund të ndash disa ëmbëlsira me ne? Ha, sigurisht, vajza. Shërbeuni vetë. Mmm, e shijshme. Kjo është shumë e shijshme. Dua edhe unë pak. Askush nuk do të kalojë te Majku. Oh, përshëndetje. Oh, përshëndetje, ja bileta ime. Gjithçka është në rregull, por duhet të të kontrolloj. Hmm, është e pastër. Zgjohu, mund të kalosh. Um, ja bileta ime. Çfarë po bëni? E di që këto lule janë të bëra me ëmbëlsira. Marshmallow. Jo. Por më ktheni tufën time të luleve. Mm, e po, unë dua të futem brenda. Duhet të kontrolloj librin tënd. Oh, më pëlqen shumë. Mund të futesh në kinema. Oh, faleminderit. Please. Mirë, është koha që unë të shkoj. Arrita të futem në kinema me ëmbëlsirat e mia. Ai roja budalla nuk kuptoi asgjë. Kam një fshehje çokollatash në librin tim dhe biskota dhe gjithçka që dua. Shikoni si e bëra. Mora një libër dhe preva pjesën e mesit. Pastaj e mbusha me çokollata. Mora disa biskota dhe më erdhi një tjetër ide e shkëlqyer. Shiko! Oh. Gjithçka funksionoi. Gjithçka që duhet bëni është të regjistroheni. Faleminderit njerëz. Oh my. Shumë argëtuese. Çfarë filmi qesharak? Ha! Um, përshëndetje, ja bileta ime. Çfarë është kjo? Çamçakëz? O, jo! Ti sigurisht që nuk mund të futesh ashtu brenda. Ah, Mirë. I kënaqur? A mund të kaloj tani? Po, hyr brenda. Oh, oh, bileta ime, bileta. Prit. Duhet të të kontrolloj për ushqime dhe ëmbëlsira. Hmm, je i sigurt në vete. Nuk gjeta asgjë. Mund të kalosh. Oh, Po, ti Oh. kush është në këtë kafaz transporti? është qeni im i egër Richie. Nuk ka nevojë ta shqetësosh atë. Oh, po, arrita të kaloj. E po, mos u tremni, nuk ka asnjë qen në horizont, por një sasi të madhe ëmbëlsirash. Shikojeni vetë. Dua karamele gomë. Sa e shijshme! Hey. Hej, um, a mund të na qerasësh edhe ne? Hej! Të gjitha të mirat janë të miat, askush nuk do t'i marrë. Hej njerëz, a ju pëlqeu kjo video? Atëherë sigurohuni t'i bëni like, lini një koment më poshtë dhe mos harroni të regjistroheni në kanalin tonë. Do të shihemi shumë shpejt. Mirupafshim!